Bota është një vend i mrekullueshëm, me kaq shumë burime nëntokësore, me kaq shumë pasuri mbitokësore. Dhe në rast se këto do të ishin ndarë në mënyrë proporcionale, të gjithë do të mundeshin të jetonin shumë mirë, pra jo mirë, shumë mirë, do të bëhej një jetesë pa stresse, pa pasur panik, pa pasur angth se çfarë do të sjelli e nesërmja dhe fëmijët do të rriteshin më të lumtur me prindër të cilët nuk e vrisin mendjen për të ardhmen. Mjaftonte që çdo kush të punonte sikur 6 orë në ditë dhe ka aq shumë punë për të bërë për të ndërtuar këtë botë, saqë papunësia nuk do të ekzistonte fare. Pra, njerëzit do të punonin, do të krijonin me mendjen me duart e tyre, një botë më të mirë dhe të gjitha burimet që kjo botë ka, do të mjaftonin që ata të ushqeheshin shumë mirë, të bënin një jetesë shumë të mirë dhe të mos kishin asnjë stres, hall, preokupim për të nesërmen. Por, për çfarë arsye ne nuk e kemi marrë në konsiderat këtë mbretëri të natyrës, por ne fillojmë edhe mendojmë se nuk është mjaftueshëm çfarë ne natyra na ofron. Pse ne mendojmë se çfarë bota ka sot nuk është mjaftueshëm për të ushqyer këta 7 miliard njerëz? Këto janë teoritë të cilat janë krijuar për t'ju futur në mendje njerëzve se duhet të punojnë fort për të mbijetuar, duhet të punojnë fort për të fituar bukën e gojës, duhet të punojnë fort sepse asgjë nuk është falas dhe janë krijuar pa barazi në shoqërinë tonë. Kemi papunësi, e cila sa vjen edhe rritet. Në shumë shtete të botës, papunësia është duke u rritur, sidomos në vitet e fundit me zhvillimin e teknologjisë. Dhe, si që thash, pabarazia, sidomos ajo ekonomike, nga një shtresë në tjetrën, tashmë është shumë e dukshme. Dhe kjo vërehet edhe në shoqërinë tonë në Shqipëri, ku shtresa e mesme pothuajse ka filluar të mungojë, madje po goditet shumë fort shtresa e mesme. Dhe kemi një pakicë njerëzish të cilët janë shumë të pasur dhe shumica, pjesa tjetër, janë të varfër. Si të themi, pushteti, të gjitha këto pasuri që ne kemi, kanë rënë në dorë vetëm të disa njerëzve. Dhe këta njerëz po shfrytëzojnë pjesën tjetër. Pra, duke u thënë se nuk ka mjaftueshëm, duhet të punoni fort, duhet të përpiqeni më shumë. Thjesht duhet që të hapim sytë dhe të kuptojmë se nuk është kështu jeta, pra nuk është e vërtet ajo çfarë po përpiqen të na thonë dhe të na bindin. Ka mjaftueshëm për të gjithë, por jo për grykësinë e të gjithëve. Pra, në qoftë se disa njerëz janë të pangopur dhe duan të marrin dhe nga të tjerët, normalisht do ngelet pak për pjesën tjetër. Për këtë arsye kemi një papunësi kaq të lartë, po flas sidomos për Shqipërinë, ajo që na intereson. Për këtë arsye vazhdojmë të kemi asistencë sociale në vlerën 3600 lek apo 4000 lek në muaj. Mendojeni vetë se çfarë mund të bëni me aq lek. Nuk mjaftojnë as për të paguar detyrimet tuaja, drita, ujë dhe shpenzimet e tjera që mund të keni ndaj shtetit. Për këtë arsye njerëzit vazhdojnë edhe marrin kemp në një vlerë shumë të vogël, pra kempi, nuk e di, për invalidët për shembull, mund të jetë mund të jetë edhe 1000 lek në muaj, mund të jetë edhe 10.000 lek në muaj, përsëri asnjëra as tjetra nuk mjaftojnë për të mbijetuar, për të jetuar mirë një njeri. Dhe për këtë arsye vazhdojmë të kemi rroga minimale, me qënë se ne mburemi se rroga jonë minimale sot bruto është 20.000 lek, mendojnë një vetë se si mund të mbijetoj një person me aq lek në muaj.
Pra, këto diferenca ka është të mëdha midis dy shtresave, atyre të pasurve dhe të varfërve, nuk është sepse janë duke mbaruar burimet tona natyrore, pasuria jon, apo sepse jemi shumë njerëz, është sepse një pjesë e kësaj pasurie, një pjesë e konsiderueshme, menaxhohet vetëm nga një grusht njerëzish, dhe pjesa tjetër bën një jetë si sklever, pra shfrytëzohen, dhe për këtë më vjen shumë keq. Ju përshëndes dhe uroj që të bëhet më mirë.